Në zgjedhjet lokale të 14 majit, votuesit e Durrësit do të zgjedhin kryetarin e bashkisë për 4 vitet e ardhshme mes dy kandidaturave, Emirjana Sakos nga Partia Socialiste, e cila drejton këtë bashki prej marsit të 2020-s, dhe Igli Carës nga koalicioni Bashk Fitojmë, i cili ka qenë deputet i Partisë Demokratike në vitet 2009-2017. Bashkia e Durrësit është e dyta më e madhe në vend pas Tiranës, me mbi 265.800 votues, që do të zgjedhin gjithashtu edhe 51 këshilltarët bashkiak mes 730 kandidaturave të paraqitura nga partitë politike me lista të mbyllura. Prej vitit 2000, kjo bashki drejtohet nga socialistët. Bashkia e Durrësit zë një sipërfaqe prej mbi 337.000 km2. Ajo shtrihet përgjatë Bregdetit të Adriatikut, ku është vendosur edhe porti kryesor i vendit. Kjo bashki ka një rëndësi të veçantë nga pikpamja ekonomike, që lidhet si me pozicionin e saj gjeografik, ajsaj dhe me potencialin turistik. Bashkia e Durrësit përbëhet nga 6 njësi administrative, qyteti Durrësit dhe njësit administrative në zonat rurale, Sukth, Rashbull, Manës, Ishëm dhe Katundi i Ri.